Genzi Balla, që si pas prokuroris dyshohet se ka rekrutuar dhe financuar udhëtimin e dhjetra shqiptarve në Siri, ka jetuar pikërisht këtu. Vila Dykatëshe është ngjitur me xhamin e Unazës së Re, ku Balla ulvet shpall imam. Është shtëpia e Medi Manelarit, i cili jo vetëm ka falur tokën, por në një video, bën thirrje për luftë të shenjtë. Të vinë gjihat, për hirë të Allahut. Arrestimi i 7 personave me akuzën e nxitjes së akteve terroriste dhe financim të terrorizmit ka bërë që besimtarët të reagojnë ashpër ndaj medias dhe nuk të lejojnë të bësh filmime. Ato çfarë qarkullojnë në blogje të ndryshme apo në media të ndryshme e kanë rritur dozën e indignatës në mesin e tyre. Shpresoj që prokuroria në punën e saj të mos ndikohet nga asnjë faktor që s'ka lidhje të drejt për drejt me faktat dhe provat, si edhe gjykata të marrë një vendim të pandikuar nga asgjë tjetër përveç fakteve dhe proveve. Si pas dosjes penale, Genz Balla, Bujar Hysa, Orion Reqi, tashmë të arrestuar, janë persona kryesor të organizatës. Nga hetimet është provuar se të gjithë besimtarët musliman, të dërguar nga Shqipëria për të luftuar në Siri, radhiten në krah të grupit militant të lidhur me Al-Qaeda dhe njihet me emrin Al-Nusra. Bujar Hysa, imami i vetëshpallur i xhamisë së Mzezit, i arrestuar, dyshohet të jetë një ndër drejtuesit e kësaj organizate. Por baba i tij Aslani thot se nuk di që i biri të ketë bërë thirrje kundër shtetit apo të ketë bërë agitacione propagandë, siç edhe i quan ai akuzat e ngritura nga prokuroria. Ai ka qenë më mi gjamis tu, ka mëru 3 vjet një ardoni, ka pas zëtnu gjunë e lape, kështu, ka pas nu koronin shkëllqyshëm. Dhe në gruja. Bajza edhe i djallë. Gruja është nuk delë që kështu jashtë, nuk delë, sa është e më lume kështu. Ma dhe e të shi, këta janë gjonët cajume. Inshallah delit pa fajshëm, për hirtë Allahut. Në mbështetje të imamit, del edhe i vllai, thot se Siria nuk është i vetmi vend ku kanë shkuar luftëtarë shqiptar. Nuk mund ta besoj që të ketë shqiptar terrorist, për arsye se fjalë terrorist tregon se të bësh dhunë mbi të fajshëm mbi të pafajshëm. Shqipëria nuk rrezikohet nga ekstremitete të tilla. Ato që kanë vajtë me luftuën Siri kanë vajtë sepse kanë bindjen e tyre fetare në ajet në librin e shenjtë musliman, Kur'an thuhet: "Boni xhihad për hir të Allahut", kur domethën vriten muslimanët sepse muslimanët gjithë vendet e botës janë vëllezër. Boni xhihad, po kur muslimanët janë bashkuar, me qëse do li ligji që dënohesh 10 vjet dhe vllajm nuk duhet dënohet, edhe nëse i ka thon diku që atje fiton xhenetin, nuk duhet dënohet derisa s'kishte dal ligji. Ligji ka dal vonë. E boni Anglia ligjin, e boni Kosova, pastaj e bëm ne. Por në shtëpinë Zeqir Ymerit, për të cilin prokuroria dyshon se ka kryer veprime aktive për të ndihmuar organizatorët në rekrutimin dhe më pas në dërgimin e besimtarve në Siri, nuk të lejojnë as t'i afrohesh derës. Na mbron Allahu, nuk na duhet media, thon gratë veshura me të zeza në shtëpinë e imamit Zeqir Ymeri. Në xhamin e Mzezit, imami i saj, jashtë kamerave të thon se e njeh Zeqir Ymerin, por prej 3 vitesh nuk falet më në xhamin afër shtëpisë, por tek xhamia e Unazës së Re.